Si gazetar, nuk ka sfidë më të madhe të përpiqesh të arrish në vendin ku një vit e gjysmë më parë pushtoi faqet e para të lajmeve në gjithë mediat botërore. Kur erdha, binte shi. Sendai, i cili ka rreth 1 milion banor, duke si një qytet i qetë me rrugë të rregulluara dhe me qytetarë të cilët në heshtje nxitonin ose ktheheshin nga puna. Asgjë më ndryshe nga Tokyo, përveç për një gjë. Vetëm pak kilometra nga këtu është Oqeani Paqësor dhe vendi ku tërmeti i fuqishëm vdekje prurës dhe valet e mëdha të tsunamit shkaktuan një katastrofë për gjithë Japoninë. Mbëri në këtë vend si gazetari i parë nga Maqedonia, kur më 11 mars në vitin 2011, banorët e lagjes Vakabayashi kryenin punët e tyre të përditshme, ndodhi një tërmet i fortë. People near the coast should evacuate immediately to higher ground if they are. That warning was extremely good advice. Prefecture northeastern Japan, an intensity of 7 was recorded on the. Nën shkall kataklizmike sipas Richterit, ndrodhen fundin e oqeanit në rajonin veri lindor të Japonisë, por kjo nuk ishte asgjë në krahasim me atë që pasoi. Tërmeti në fundin e oqeanit krijoi vale të larta tsunami që shkatronin çdo gjë që kishin përpara. Për pak minuta, gjithçka që njerëzit kishin krijuar filloi të zhduken nga faqja e dheut. Has been engulfing the port. You're seeing live footage of a tsunami engulfing the port area of Kamai City in Iwate Prefecture. From 7.9, one of the worst earthquakes ever in Japanese history. In fact, it's the seventh most powerful earthquake in history. None of the other six were in areas anything like as populated as this. Rreth 17,000 njerëz humbën jetën. Mbi 1 milion ndërtesa u shkatruan tërësisht apo pjesërisht nga valet e mëdha që hyn deri në 10 kilometra brenda sipërfaqes tokësore të këtij vendi me popullsi të dendur. Sot po eci në për atë që dikur ishte rruga e lagjes Vakabayashi. Këto pirgje me mbeturina dikur ishin shtëpit e bukurat të ndërtuara në stilin tradicional japones. Të njën dërasat të kalbura dhe hekurin dryshkur. Edhe pemët si gjin të gjumtuara që ndrojnë të lakuara në horizontin para oqeanit dhe dëshmojnë fuqin e valeve të mëdha. Beton i thyer, armatur çeliku i këputur. Ky është oqeani. Edhe sot është i njëjtë si kurse në 11 marsin e kopshëm, me ngjyrë hiri dhe në dukje i qetë, i mbuluar me mjegull të dendur, që fshin kufirin mes ujit dhe qiellit. Sendai Adher Sendai Sot Ja, pikrisht këtu, teleshikues të nderuar, valet e tsunamit e kaluan bregun dhe hynë në territorin Japonisë. Atë që lënë pas ishte shkatërim i skajshëm dhe një katastrofë njerëzore. Një vit e gjysmë më pas, qetësie trishtueshme. Këndojnë miliona gjinkalla e nga ndonjëherë krakëron nga ndonjë korp. Kështu duket sot kjo lagje fantazmë. Dikur, burrat me pedanteri i patën stolisur degët e pemëve zbukuruese në oboret e tyre. Zonjat e vyeshme të shtëpis, pa shpejtuar, e kanë ngrohur çajin dhe kanë përgatitur ëmbëlsirat nga orizi.
Fëmijët, të veshur me uniforma klasike dhe pedante, janë kthyer nga shkolla në për rrugë. Jeta e tillë nuk ekziston tashmë këtu. Toka vazhdon të jetë e pushtuar nga pirgje rëre, të sjella nga dalgët. Në çdo hap mund të gjendet diçka që të sjell ndërmend atë ditë. Gjatë qëndrimit tim në këtë rajon, pash se si ende ka aktivitete të ndryshme për pastrimin e kaosit. Rregullohet ajo që është shkatëruar dhe po duket se shteti përpiqet shumë për të shlyer dhe shëruar të gjitha plagët që tsunami ia shkaktoi vendit. Megjithatë, shkatërrimet kanë qenë aq të mëdha sa autoritetet ende nuk mund të ndërtojnë infrastrukturën e shkatëruar. Mundet vetëm të paramendojmë çfarë është përplasur në këtë bankin të metal skaj rrugës që e ka lënë të shtrembëruar si letër. Ky kanal i gjerë sa Vardari në Shkup është dashur të mbroj aeroportin afër Sendajt nga tsunami i mundshëm, por jo nga ky tsunami. Plakat e shkullura të betonit nga shpatet e lumit tregojnë se sa lehtë e kanë kapërcyer këtë pengesë dalgët, sepse edhe aeroporti ishte tërësisht nën ujë. Shumë pamje dramatike erdhen pikërisht nga ky vend, ndërsa ndërtesa e aeroportit mbeti si ishu në ujin që mbuloi pistën. Sot aeroporti punon. Është koha të largohem nga ky vend. Nga ajo që pash, është e qartë se për Japoninë është e mirëpritur çdo ndihmë në mënyrë që të vazhdoj të ballafaqohet me pasojat e tragjedisë së vitit të kaluar. Prandaj, çdo kush prej nesh mund të ndihmoj. E tani është koha për diçka më të bukur. Mënyra më e shpejt për udhëtime në Japoni është ajo me super trenat e saj të shpejt. Kur them super të shpejt, e kam fjalën vërtet për super të shpejt. Në Japoni trenat e tillë quhen Shinkansen. Kurse kjo bish e bardhë që arriti në stacion është i modelit Nozomi. Ka shpejtësi prej mbi 300 km në orë. Me të do të shkoj në Kyoto, kryeqendrën e vjetër të mbretërisë japoneze, e cila ndodhet rreth 400 km në jug perëndim të Tokios. Nëse shkoni në Japoni, dijeni se biletat për këta trena janë shumë të shtrenjta. 2 orë udhëtim kushtojnë minimalisht 130 euro. Por, përvoja e të udhëtuarit me ta nuk ka çmim. Ata janë aeroplane të vërtet hekurudhorë. Janë të gjatë, më shumë se 100 metra, vinë shpesh, ndërkohë që me gjithë çmimin ndaj të cilit ankohen madje edhe amerikanët dhe evropianët e pasur, thuaj se çdo herë janë përplot. Megjithatë, Japonia është vend me 130 milion banor. Në vagone mbretëron qetësi dhe dëgjohet vetëm era që fishkëllen në muret e tij. Ja ku jam në Kyoto. Udhëtarët e tjerë vazhdojnë për në Hiroshima. Kyoto është ohri i Japonisë. Nuk mund të vini në Japoni e mos shikoni këtë qytet, i cili është në mbrojtjen e UNESCO-s. Është krejtësisht më human në krahasim me Tokion, me më shumë gjelbërim, jetë më të qetë dhe i rrethuar nga malet. Këtu jetojnë vetëm 1.5 milion banor. Si kryeqendër e më hershme e perëndorisë, Kyoto ka shumë përmendore kulturoro-historike, tempuj të vjetër, mure dhe kopshte të mrekullueshëm. Por, për pak edhe ky qytet mund të zhdukej. A i keni ditur se Kyoto ka qenë shënjestër e planifikuar për sulmet bërthamore të ushtrisë amerikane gjatë luftës së dytë botërore. Kyoto e shmangu shkëtërimin fal përpjekjes personale të sekretarit të atëhershëm amerikan të mbrojtjes, i cili para luftës kishte qenë në udhëtim ndasme në Japoni. Ai kishte vizituar edhe Kyoton dhe kishte mbetur i mahnitur nga pasuria kulturore,
kështu që urdhëri për hedhjen e bombës ishte tërhequr. Në këtë mënyrë, Kyoto shpëtoi dhe sot është një prej pasurive të mbrojtura botërore. Natyra në këtë rajon ka qenë e kujdesshme. Këtu gjenden kopshtet zen më të bukura tradicionale të Japonisë. Në këto vende janë ndërtuar tempujt Shinto më të frekuentuar. Për kopshtet e tyre nuk mund të thuhet se në cilën stin të vitit janë më të bukur. Kur qelin qershit, apo kur vjeshta i ngjyros pemët me ngjyra të shumë lloj-llojshme. Gjëja e vetme që mund t'ju bezdis në këto kopshte janë mushkonjat. Kur i numëroj pickimet, shkojnë deri në 10, 20 apo 30, sidomos gjatë ditës kur janë më të uritura. Të gjitha ndërtimet historike janë prej druri dhe në to nuk është vendosur asnjë gosht hekur. Sekreti është në konstruktin e mirë dhe në goshtet e drurit me të cilat lidhen shtyllat. Kjo është pema e dëshirave, ku vizitorët kanë lënë të shkruara në përdek ëndrat e tyre për të ardhmen. Kinkakuji për mua është tempulli më i bukur në Kyoto. Fasada e tij është prej gjethesh ari, kështu që kur dielli bie në një kënd të caktuar, në kohë të caktuar të ditës, sidomos në mëngjes, e bën tempullin të ndriçojë në mënyrë magnitëse. Unë sot u vonova pak, por edhe kështu, Kinkakuji është një kryevepër e vërtet e arkitekturës religioze japoneze. Kyoto ka shumë çfarë të tregoj, por është koha për t'u larguar. Përsëri në stacionin Hekurudor, ku destinacioni i radhës është qyteti i Osakës. Bëhet fjalë për një qendër komerciale për skajbrigjeve të oqeanit, prej nga duhet të përfundoj këtë udhëtim. Në Osaka do të ndeshni një ndikim të madh evropian, sepse këtu prej shekujt kanë qenë ankoruar anijet që transportonin mallra të ndryshme nga kontinenti ynë, kështu që qyteti ka marrë një pamje kozmopolite. Osaka dikur ka qenë qendra komerciale e Japonisë. Sot këtë rol e ka Tokyo, por në 10 vitet e fundit shumë kompani të mëdha po i zhvendosin selitë tyre kryesore përsëri në këtë qytet, i cili në të kaluarën ka mbajtur emrin Naniwa. Dikur ka qenë kryeqendra e Japonisë, madje me urdhër të mbretit Kotoku. Këto mure janë sinonimi i Osakës. Pas tyre ndodhet kështjela e famshme Osaka-jo, e cila daton që nga shekulli 16 dhe ofron pamje të shkëlqyeshme nga qyteti.
Këtu nuk jam më në Osaka. Si përfundim të këtij udhëtimi, po lë qytetin Kobe me urën e tij markante Akashi. Në minutat e fundit të ditës, ku era e freskët e oqeanit paralajmëron vjeshtën dhe anijet tregtare përshkojnë qetësisht detin, është koha të jap mendimin dhe përshtypjet e mia të fundit për këtë udhëtim, i cili përmbyllet pikërisht këtu, buz paqësorit. Të ndërgjeshëm për traditën e vetë, të ndërgjeshëm për arritjet e tyre të mëdha shtetërore, shoqërore dhe teknologjike, por mbi të gjitha modest dhe shpirt mirë, për dallim nga disa të tjerë në klubin e 7 vendeve më të zhvilluara në botë. Kështu e përjetova unë Japonin dhe banorët e saj. Ndonjëherë më shumë duan t'i ngjajnë të tjerëve dhe jo vetes. Dikush do thotë, kjo është dobësi e tyre. Por në radhët e tyre, ka edhe tillë që japin shumë mund që t'i ruajnë traditat e vjetra japoneze. Kjo është rruga të cilën e kanë zgjedhur të ndjekin në mënyrë që të bëhen ata që janë sot. Komb me të cilin shumë vende duan të krahasohen dhe të shohin deri ku kanë arritur në rrugëtimin e vetë. Tani më duhet të shkoj në perëndim. Por vetëm një moment, për pak deshkarova. Edhe pse mu desh të ngrihesha herët, një ditë e pash më ngjesin në këtë vend të mrekullueshëm për lindjen e diellit. Për çdo gjë që pash në këtë vend të mrekullueshëm, njerëzit, ushqimin, Tokion, Kyoton, Sendain, Osakën, Koben, rrokaqijet e lartë, pemët, oqeanin, samurajët dhe tempujt, nuk më lëndjehem as pak. E di se të gjithë do t'i shoh sërish kur të kthehem.